ku festivali folklorik kombëtar ka nisur më 24 qershor dhe vijon deri në datë njëkorik, por gjatë 8 netëve Kalaja e Gjirokastrës u shndrua në një skenë të hapur për të gjithë dhe aksesohet është falas për gjithë ata që kanë mundur dhe kanë arritur të shkojnë në kohë atje sepse karriget ishin të kufizuar dhe numri ishte shumë i madh i personave që dëshironin të ndiqnin këtë aktivitet. Fakt festivali është kthyer një atraksion turistik i cili promovon folklorin dhe traditën e vendit tonë. Në festival marrin pjesë 12 qarqe të vendit, por dhe nga shtetet të tjera, shqiptarët e Maqedonisë Veriut, Kosova, Malisi, por edhe diaspora dhe arbëreshët. Ditën e djeshme në natën e 7 festivali folklorik kombëtar solli në skem 5 grupe folklorike të diasporës nga Zvicra, SBA, Anglia dhe Greqia. Dhe për folur për natën finale të festivalit folklorik të Gjirokastrës dhe për gjithë atë çfarë ka prodhuar në këtë javë, kam kolegun Blerim Kore. Blerim, të përshëndes. Atëherë shoh që ke pas krave një atmosferë shumë të bukur, po ta lë ty linjën na trego pak si ka qenë Gjirokastra dhe si të zhdukur ty si Gjirokastri Gjirokastra këtë javë. Përshëndetje Thimi, atëherë siç e theksua dhe juve, Gjirokastra për gjatë gjithë kësaj jave ka qenë një festë vërtet fal edicionit, organizimit të edicionit të radhës të Festivalit Folklorik Kombëtar, pra edicionit të 11 të tij. Ajo që dua të theksoj, festë nuk ka vetëm në kalane e Gjirokastrës, por kanë të gjitha mjediset e qytetit. Ashtu siç e kemi përcjell për gjatë gjithë javës në bashkëpunim edhe me kolegun Flori Gjini dhe me grupin e xhirimit Euronews, festë ka gjithandej dhe madje u ndodhem në një prej këndëve të kësaj feste, është pikërisht këndi ku turist banor të ndryshëm mësojnë vallet tradicionale dhe vallet karakteristike. Pra, nën trajnimin e profesionistëve janë dy koreograf profesionistë këtu në Gjirokastër, të cilët përgjatë gjithë kësaj jave kanë trajnuar turistët dhe banorët, të cilët dëshirojnë të mësojnë vallen profesioniste. Pra, siç kemi pasur trajnime për sa i përket polifonisë, siç kemi pasur trajnime për sa i përket punimeve karakteristike, është edhe ky këndi valleve karakteristike dhe valleve tradicionale, ku siç shikoni është një festë vërtet këtu në zonën historike dhe pikërisht ky këndë ndodhet në zonën historike të Gjirokastrës, fare pranë pazarit karakteristik dhe nën muret e kalas së Gurtë Argjiros. Derim, kam një pyetje. Kam gjetur banor, turistë ndryshëm. Këto janë turistë shumë ca personave që po mësojnë vallën, janë turistë apo janë dhe shqiptar? Turistë të huaj apo shqiptar? Janë turistë huaj dhe shqiptar, pikërisht po të mundsoj bashkëbisedimin me një zonjë. Hi, where are you from? From Germany. You like the characteristic? Yes, I learned it for several years. Si që mësua, zonja është nga Gjermania dhe përqen elementet karakteristik. Kemi dhe një zonë tjetër. Hi, where are you from? America. You are from America? Yes. You have come for the festival of folklore? Yes, yes. Which is your opinion for the characteristic, for the tradition of Albania? Beautiful. I'm really grateful to be experiencing the culture and learning the dance. Si që mësua, zonjusha më sakt është nga Amerika, ka ardhur engas për festivalin folklorik dhe dëshiron të mësoj traditat e Gjirokastrës. Ndërkohë mund të marrim koreografin dhe trajnuesin e këtij kursi. Nëse mundeni 2 minuta të shkëputeni. Përshëndetje Adrian, është një Gjirokastrit dhe ky një emër i njohur për sa i përket koreografisë trajnimit në valle dhe në kërcim. Atëherë, pse pikërisht ky kurs në këto ditë të festivalit? Sigurisht trashëgimia kulturore e qytetit tonë është një vlerë e shtuar për gjithë kombin, po them, jo vetëm për Gjirokastrën. Dhe është në nderin tonë t'ja mësojmë të huajve me dëshirën e tyre, sidoqoftë vallet dhe këngët tona të bukura. Sidomos vallet, artin koreografik i cili ne mundohemi që t'ja përsëritim që fëmijëve, po ta shikonit edhe mbrëmë në kala, fëmijët zonë pjesën kryesore të kërcimeve. Kjo tregon që ne po ta shikojmë atë brez pas brezi dhe mundohemi që ta ruajmë atë të pastër nga pjesët e tjera. Të ka qenë interesimi të huajve në këto ditë të festivalit për kursin tuaj? Ka pasur, në qoftë se mund na jepni një statistik pjesëmarrës të huaj? Po, është e vërtet, ka pasur një lashmëri duke filluar nga Italia, nga Gjermania, nga Shtetet Bashkuara, nga Kosova, po e po, nga Malizi. Kam patur pjesëtar nga Zvicra. Edhe shumë të tjerë, polak, turist polak, të gjithë me dëshirën për të mësuar diçka nga vallet tona. Biles është dhe për të çuditur zonja që sapo intervistuat, gjermane më çuditi pasi ajo e kërsente shumë bukur vallen pogonishtë. Një valle tradicionale e jugut që është e përhapur në gjithë Shqipërinë. Ne këtu përveç valleve të jugut kemi reklamuar edhe vallen e Tropojës, vallen e Kuksit, Jan të Veriut,
diçka nga Vallja Çami e Osman Takës, për t'i treguar atyre lashmërinë që këtu në Shqipëri, përveç folklorit vendas, mësohet edhe folklori i gjithë trevave të Shqipërisë. Është e vështirë të mësojnë vallën brenda 8 ditëve të festivalit? Është e vështirë, mund të themi se mund të marrin elemente parë? Po, është e vërtet, varet nga karakteri i vallës. Këto vallët e jugut janë pak më të lehta, kurse vallët e veriut janë pak më ekspresive, duan dinamizëm, duan një farë përgatitje fizike të kërcehen. Po këto vallë të jugut i kanë një shikë më, janë më të qeta, më të shtruara, kapen për dore, edhe janë pak më të kuptueshme nga ana koreografike, po them, për pjesëmarrësit që vijnë këtu. Thimi, ja të intervistojmë një shqiptare tani. Ka kohë që e shikoj në vallë dhe është shumë e apasionuar. Po, shkëputeni 2 minuta? Po. Po, nga jeni? Nga Skëpari. Po, keni ardhur Enkas për festivalin folklorik? Po, kemi 7 ditë këtu. Që ditë në parë, kemi ardhur Enkas për festivalin folklorik dhe po mundohemi që t'i ndjekim të gjitha aktivitetet. Edhe pse menduam që s'kishim çfarë të bënim në Gjirokastër, po ka shumë aktivitete dhe po mundohemi t'i ndjekim të gjitha. Pse pikërisht të rrojë kursi i vallës karakteristike? A, jo vetëm kursi i vallës, por edhe te ISO kemi shkuar, po kursin e vallës pasi ka disa kërcime që nuk i dinim dhe i kemi mësuar këtu. Katjushkën, Treshja, vale tjetër, që nuk po më kujtohet emri, por që i kemi mësuar këtu dhe jemi shumë të kënaqur, domethënë kemi ardhur për ditë. Është e lehtë, mund të themi që mund mësohet vallja tradicionale ose më sakt motivet e valleve të ndryshme për një javë? Po, po, pa tjetër, mund të mësohen, mund të mësohen. Në base problemi mund të kenë disit e pogonisht janë, por valet e tjera janë të mësueshme kollajshëm. Ja thimi të intervistojmë edhe Aldon, e cila është udhëheqëse artistike këtu. Alda, 2 minuta mund të shkëputesh? Mund të shkëputesh 2 minuta? Hajde. Ti ke kaq vite që ju trajnon për valle, moshat e ndryshme këtu në Gjirokastër. Si të duket ky interesimi turistëve për vallet karakteristike? Po, edhe unë vërtet jam shumë surprizuar nga turistët. Nuk mendoj se të mësoni kaq shpejt, por që të mësosh shpejt një vallë do të thotë që duhet ta kesh dëshirë, ta ndjesh nga brenda. Dhe unë shikoj që ata janë shumë të kënaqur. Normal që këtë punë e bëjmë me shumë kënaqësi, përderisa bëjmë me fëmijët e vegjël, edhe për territorin po e po. Shikoj që janë shumë të ardhur edhe nga diaspora, shqiptarë të ardhur nga diaspora që edhe aty ndjekin kurse me koreografët tanë shqiptar. Edhe të tjerë që janë të huaj, ju vendosht ai patë edhe vet, ata kanë mësuar këto ditë, edhe kërcejnë shumë bukur. Nuk i dallon dot nëse nuk e shikon nga performanca jashtë, nuk i dallon dot janë shqiptar apo janë të huaj. Faleminderit. Pra thimi, ishin këto impresionet e kursit i vallës. Nëse do përcjellim në përgjithësi për festivalin, mbrëmjen e sotme është nata e fundit e festivalit. Mirim, duan dalën pak te festivali me drejtë. Po, tuaj. Atëherë, fillimisht bëni një përmbledhje, pra kush do jetë sot në skenën e festivalit folklorik dhe më pas të doja një pyetje për ty se si e ke parë Gjirokastër këtë javë. Po, sot në skenë është nata e fundit e festivalit, do jetë asambli kombëtari këngëve dhe valleve popullore, pra asambli këngëve dhe valleve popullore, do prezantohen grupe dhe këngë të përzgjedhura nga konkurimi në vit në përgjatë ditëve të festivalit, megjithëse nuk ka qenë konkurim sepse nuk ka pasur jury, më shumë kanë qenë grupe që do të përzgjidhen në kuadër të performancës. Ndërkohë që do të kemi një grup italian karakteristik në skenën e Kalas, pastaj si çdo mbrëmje do vazhdojë në sheshin Çerçistopulli me muzikë moderne siç është Marcela Çibukaj Band dhe Flamur Cana and Band. Pra është sërish Gjirokastra këtë mbrëmje, do ketë gjallëri, do ketë fest për gjatë 8 ditëve, duke futur dhe ditën e sotme. Gjirokastra ka qenë gjallë. Ka qenë gjallë për sa i përket organizimeve të ndryshme, pra festivali ka një lloj gjallëri, i ka dhënë gjallëri organizimet kulturore, artistike, promovimet e librave, çeli ekspozitash, kurse të ndryshme, trajnimin e ISO polifoni në vallet karakteristike. Pra Gjirokastra, unë si gjirokastrit kam vite dhe si opinionet e tjerëve bashkëqytetarëve të mi, kemi vite që nuk e shikojmë kaq të gjallë, madje kanë shprehur dëshirën që mundet që festivali folklorik të organizohet çdo vit, sepse shumë e gjallëri qytetit është mbështetje për zhvillimin e turizmit. Kanë qenë me miliona, më fal, me mijëra turist të cilët kanë vizituar Gjirokastrën, kanë qenë me miliona që po shprehin interesimin për të ardhur, pra qindra, për të ardhur ndoshta edhe në sezonin e vazhdim në Shqipëri, duke përfshirë dhe Gjirokastrën. Pra Gjirokastra është një epiqendër e zhvillimit të turizmit kombëtar, mund të themi kështu, fal vlerave karakteristike, vlerave tradicionale, aq më tepër si vlera UNESCO-s. Dhe doja të theksoja që në fund të këtij festivali është
opinoni për bashkët që festivali folklorik kombëtar ti propozohet UNESCO-s të kalojë në listën e trashëgimisë kulturore botërore jo materiale. Pra, Gjirokastra do ketë tre vlera nëse do të quhet. Kjo është Gjirokastra, qytetin UNESCO-s, ISO Polifonia, vlera UNESCO-s dhe tashmë kam prononcimin zyrtar nga përfaqësues të Ministrisë së Kulturës duke përfshirë edhe ministren e Kulturës Elva Margariti që me përfundimin e këtij edicioni do synohet që në UNESCO të dorëzohet dosja që festivali folklorik i kombëtar i Gjirokastrës të kalojë në listën e trashëgimisë kulturore botërore jo materiale në mbrojtjen e UNESCO-s, çfarë do ishte një vlerë jo vetëm për Gjirokastrën, por për gjithë komin shqiptar. Mendoj se një festival i tillë është lajm lajm i fill, pra fakti që do kërkohet që festivali folklorik i Gjirokastrës të jetë pjesë e trashëgimisë kulturore UNESCO-s, një ngjarje që realisht shpresojmë të arrihet sa më shpejt ky hap, sepse është vërtet është një gjë e cila meriton vëmendje maksimale nga gjithë institucionet kombëtare dhe ndërkombëtare. Blerim Kore, unë po të përshëndes, po të lë të shijosh dhe ti vallën, po të lë edhe ti të kërcesh pak dhe të shijosh dhe atmosferën e ditës së fundit festivalit folklorik Gjirokastrës. Faleminderit shumë ty, faleminderit kolegut Flor Gjini, faleminderit të gjithë stafit të Euronews që ishit nga data 24 deri do jeni në sonte mbrëmje. Padyshim do kemi mundësi lidhemi sërish nesër. Përgëzime të gjithëve për këtë punë atë mrekullueshme që keni bërë këtë ditë nga Gjirokastra. Faleminderit edhe një herë.